kur e din që nuk mundet më ardhë, pse nuk ifton këta tund? Apo duhet pa tjetër që më largu prap dikosh e ti me morë mësimin, sikur që u largun ata në Shqipëri? Ka qenë një mesaj gjatë kësaj kohë për gjithë futbolistët që ndonjëherë përtojnë të vinë dhe të pranojnë ftesën e Kosovës, ka qenë një mesaj se banë edhe pa Juve. Kosova i ka djemë të vetë edhe kur ata... Ka pas të rast ku kanë shku me 14 lojtarë shembull në Greqi, me 3-4 rezerva kanë qenë, edhe nuk është askush i Superligës së Kosovës në futboll. Fituar pozitën e tretë dhe të përfitojmë sa më shumë në vazo për ndeshjet e ardhshme. Unë e tham, ndoshta Dardani, por edhe një pjesë e mirë kërkojnë që Kosova më njëherë të inkuadrohet në Evropian. Jo, jo, ka qenë moto e Federatës Albanë, Kosova në Evropian. Na kemi po krosh thjell shorti. Ne vetë ta përfundoj se. Okej, vetëm ndeshta më bën interaktivitet. Okej, jo, e thash, jo, jo, e thash unë ato nëse e kuptove, thash pjesa qendrore e futbollit, dihet kush janë. Ata kanë pretenduar që do të kalojmë, e me gjithë ato, mendoj që nuk shkoj mirë si pas motos tyne, do me thonë nuk arrit më siguru, por tash na po flasim për pozitën ku jemi. Gjatë kësaj kampanje ka ndodhur një ndryshim staf profesional, Zhires nuk është, kemi dy trajnerë vendorë që i ndihmojnë Primož Glija, selektorit, Tovrelani dhe Morina, dhe po besoj këta kanë kryer një punë shumë të mirë bashkë me Primožin, duke ftuar lojtarë nga Kosova mbranda, do të thonë lojtarë të futbollit të Kosovës, po më dje kë tre lojtarë që luajnë Superligë dhe luajnë shkëlqyshëm, besoj Delova, Krasniqi, Zyba. Zyba që ka qenë që në mes fush fantazi, fantastik, themi kështu. Dhe kështu, pastaj patum edhe disa lojtarë tjerë që deri vonë ishin pjesë e Kosovës, si Korenica, Ermal Krasniqi, e lojtarë tjerë mos ta harrojnë ndonjë tjetër, pastaj një duhet përshëndetur Vedat Morishin, i cili ishte i pa kompromis, edhe në mes fushë, jo vedëm në sulm, ka qenë lider, po ashtu edhe gola shënu si Rashica Falti, që arritëm edhe 3 pikë golit të ti, edhe po besoj që ka qenë një mesaj gjatë kësaj kohë për gjithë futbolistët që ndonjëherë përtojnë të vinë dhe të pranojnë ftesën e Kosovës, ka qenë një mesaj se banë edhe pa Juve. Kosova i ka djemë të vetë edhe kur ata... A do të thëtë që Kosova bën këtë rast edhe pa Amirin, i cili... Rezultati të regon që po. Askush nuk është mbi Kosovën, erëza du më lirë të kjo qështja Superligës, është në nënçmu Superliga Kosovës në dërë vite shumë. Ka pas të rast ku kanë shku me 14 lojtarë shembull në Greqi, me 3-4 rezerva kanë qenë, edhe nuk është tu askush i Superligës së Kosovës në futbol. Mbrome e kemi po një paracitjet fantastike të tre futbolistëve që luajnë Superligë. Por Lombard Dellovën ishte ndesha dytë edhe për Zyben, kanë qenë fantastike edhe në Andorra kur kanë triumfu. Pra, askush nuk është mbi Kosovën bre, gjithë janë futbolista, gjithë duhet më trajtu njëjtë. Unë e kuptoj që ndoshta niveli është me lartë Serie A, La Liga, këta që luajnë, por ju më ftu që janë ftu në të kaluar me lojtarët pas kohë, dhe nuk janë ftu këta të Superligë që kanë qenë fantastik. Si e pa të reagimi?